Në mesin e tensioneve të reja në Ballkanin Perëndimor dhe teksa Beogradi e bën gjithmonë më të qartë se misin me Moskën e ka të shenjtë, Bashkimi Evropian zgjedh jo të ndëshkojë, por të shpërblejë Serbinë. Dhurata ka ardhur nga Franca, e cila do të armatos vendin me 12 avion të sofistikuar lufte Rafale. Marrëveshja e paralajmëruar u firmos të njëjtën gjatë vizitës 2 ditore të Emmanuel Macron në Beograd. Kontrata për blerjen e tyre, e cila ka vlerën e 2.7 miliard eurove, është cilësuar si një lajm i madh nga Vučić, ndërsa Macron tha se Bashkimi Evropian ka nevojë për një Serbi të fortë dhe demokratike, dhe se vendimi i saj për të bler avion në Rafale është një zgjedhje strategjike dhe afatgjatë në këtë drejtim. Kjo është arsyeja pse Serbia zgjedh avionët luftarak Rafale. Është një vendim që tregon një aleancë afatgjatë midis dy vendeve tona, brenda një Europe më të fortë dhe më sovrane. Kjo zgjedhje kontribuon në autonominë tonë strategjike dhe forcon atë. Për ne blerja e avionëve Rafale është një lajm i madh dhe do të shihni që do të jemi plotësisht të hapur me ju. Kontrata është nënshkruar së bashku me një paketë mbështetëse të logjistikës, motor, rezervë dhe pjesë. Kjo është marrëveshja më e madhe për armët e Serbisë që kur u nda me Malin e Zi në vitin 2006 dhe shënon një shkëputje nga aleati dhe furnizuesi kryesor me armatime Rusia. Konferencën për shtyp me Vučić, Macron e shfrytëzoi edhe për t'i tërhequr veshin Kosovës. Ai e cilësoi si të njashme dhe shqetësuese lëvizjet e fundit të Prishtinës, që siç tha nuk japin sinjal të mirë. Kreu i Elizes u shpreh i përkushtuar që të themelohet asociacioni i komunave me shumicë serbe. E kam thënë në shumë raste se normalizimi i marrëdhënieve mes Beogradit dhe Prishtinos është pjesë integrale e procesit të afrimit me Bashkimin Evropian. Është një çështje që nuk do të zgjidhet pa një kompromis mes palëve dhe pa guximin politik për të arritur atë. Në këtë drejtim unë përgëzoj autoritetet serbe për vendimet e marra në fund të vitit të kaluar për të filluar zbatimin e marrëveshjes së Ohrit të arritur vitin e kaluar. Së bashku me partnerët tanë evropian kemi patur rastin të shprehim shqetësimet tona në lidhje me veprimet e njëanshme të fundit të Kosovës, të cilat nuk dërgojnë sinjale pozitive. Macron shtoi mëtej se Franca do të vazhdojë të ndjekë me vëmendje kushtet në të cilat jeton komuniteti serb në Kosovë.